Përshëndetje të nderu arzonja dhe zotëri, po vijoj me filxanin e radhës. Sot pra kemi dy filxan, si që kisha lajmëruar dhe dje në për e-mail të gjithë ata që komunikuan dje me mua. Atëherë është filxani i vajzës sekrete. E dashur vajzë sekrete, unë shikoj që ti këto kohët e fundit po kalon depresion të madh dhe gjitha kjo ka të bëj me ty personalisht, pra, sepse në familje unë shikoj që ka dashuri, ka mirë kuptim, madje dhe disa keq kuptime që kishin ndodhur para pas vitit të ri tashmë janë larguar, por jeti vetë që nuk qetësohesh me veten tënde, pra. Jeti vetë që vuan me veten tënde, rikthejnë veten tënde në ngjarje në të shkuarës, si personale, si profesionale, dhe pra dhe ato personale janë. Je në një kontradikt me veten tënde e dashur, dhe çdo gjë që mbyllet sepse ti vetë nuk je në gjendje të falësh ose të shkosh përpara, nuk di si të ta them më thjesht. Nëse ti nuk pastron ato mendimet e tua, nuk pastron dyshimet që ke në vete, nuk e di pse ke këtë agresivitet kaq të madh, mbase duhet shkosh të flasësh me ndonjë specialist të gjendjes shpirtërore, pra, sepse nuk të them që nuk të ka ndodhur mërzitje, por këto mërzitje i takojnë të shkuarës dhe ti vazhdo të jesh atje e ngulitur. Nuk ka arsye për të qenë e ngulitur atje, nuk ka arsye për të këmbgulur në të shkuarën. Nuk ka arsye, nuk mund të jesh e lumtur duke patur parasysh diçka që ti të ndodhi kur ti ishe në fillim të shkollës së mesme, themu për shembull para 3-4 vjetësh, ose kur ti ishe fëmijë e vogël 10 vjeç, pra nuk ka arsye për të ndenjur atje. Mendërisht dhe shpirtërisht. Shfrytëzo jetën me të mirat që ajo të jep dhe mos kërko të kuptosh gjërat të cilat ti nuk je në gjendje ti logjikosh dhe ti kuptosh. Nuk je në gjendje as të kuptosh veten tënde, as të logjikosh të tjerët, sepse ti je ngarkuar me urrejtje. Në qoftë se nuk je smur pra nga ana fizike një smundje kaq e rëndë, që mund të ishte një paralizë nga mesi e sipër, atëherë ti ke problem me ndjenjat e dashur, sigurisht që një kurë energjike do të ndihmonte, por megjithatë që të arrish të kura energjike duhet të punosh me veten tënde, pra të shikosh, nuk do të këshilloja të ktheje filxhan tjetër, nuk do të këshilloja të hidhje letra të tjera pa bërë një kurë energjike. Nuk ja kam thënë njerëzve të tjerë këtë, ose mund t'ja ketë thënë dhe një personi tjetër para një viti, dhe nëse je i njëjti person do të thotë që ti nuk e përparuar pra në lidhje me veten tënde, mund t'i jesh mësuar të ndryshosh reagimin ndaj të tjerëve për të qetësuar edhe thanë, por ti nuk e ndryshuar veten tënde pra nga brenda. Ke problem të madhe dashur, duhet ta shikosh, nuk janë duart të huaja pra këto që të kanë krijuar problemin, nuk është dikush që të ka sharë, dikush që të ka fyrë, mund të jetë diçka që ka ndodhur aksidentalisht për para 3-4 vitesh, po e them dhe njëherë, por kjo nuk është arsye që ti të gjikosh në këtë mënyrë të gjithë personat, të gjithë njerëzit që do takosh në jetën tënde, si nga ana profesionale ashtu dhe nga ana shoqërore. Për sa i përket të ardhmes, do të marrësh një gëzim shumë të madh pas një muaji, por ti ndërkohë që ose prek një gëzim të madh pas një muaji, ndërkohë që gjërat të vinë shumë mirë, gëzohesh për disa kohë, pastaj ti saboton veten tënde. Ke mirësi, ke mbarësi, ke lumturi përpara, mjafton të jesh në gjendje pra të komunikosh me veten tënde dhe të mbyllësh një herë mirë pra derën këtyre mendimeve që ty të mërzisin. Me sa e kujtoj do të them dhe një herë tek emaili yt. Po. Sipas emailit tënd, me sa e shikoj unë, personi për të cilin ti je interesuar është i shqetësuar nga reagimet e tua, pra ti arrin në një gjendje dhe mbas edhe do të ti gjuash me grusht ose me shqelma, pra janë disa momente të tua
që e bëjnë atë të ketë rezerva ndaj teje, por unë të shoh të lumtur në lidhje me këtë njeri, dhe ky njeri më duket i hapur drejt teje, pra ka një dashuri të pahilde, një dashuri të sinqert. Thjesht janë disa reagimet të tuat dhe nga në ambjentet profesionale, pra jashtë nuk e dia punon, nuk e dia vazhdon shkollën akoma, por dhe në ambjentet e jashtme, pra ato që ka para ai tek ti, reagimet e tua deri para një muajve e bëjnë atë që të ketë disa rezerva. E ardhmja jote është shumë e bukur, ka shumë mirësi përpara, ka shumë dashuri përpara, ka shumë gjëra të bukura përpara, pra ëndra të tua të cilat realizohen në kohën e duhur, ke lajme të mira, ke njerëz që të duan, por duhet të ti vetë, pra të duash veten tënde dhe të pranosh gjërat ashtu siç janë. Ja të shikoj çfarë tjetër më ke shkruajtur. Po, në lidhje me streset. E me lidhje me streset që shkruan, pra sa po të shpjegova që je ti aje personi që i krijon streset. Ke nga familia mbështetje, se nga familia të thonë një fjalë për shembull që pse se bëre këtë kështu ose pse e bëre ata ashtu, apo me motrën vjen në një përplasje të vogël, me motrën ose me vllajën, nuk do të thotë që gjërat janë keq. Mos i merr gjërat në kaq të përzmadhuara brenda teje. Duhet të shikosh edhe ashtu çfarë të ka fajin. Gjithashtu, në lidhje me një shoqje të ngushtë ose shok të ngushtë, i cili është fejuar ose është martuar dhe ti e ndjen, ose është në një lidhje serioze, pra, dhe ti e ndjen veten jashtë si u ndjeve si e tradhtuar, nuk është tradhtesë. Njerëzit vijojnë në jetën e tyre dhe duhet dhe ne do të përshtatemi me kushtet e reja, pra sepse nuk mund të jemi ne qendra e botës. Nuk mund të jemi ne qendra e botës. Jemi qendra e botës për ne, por jo për të tjerët, e kupton? Je e vogël mbas edhe nuk i kupton këtë që po të them unë, por duhet të bësh punë me veten tënde sepse ke shumë egoizëm brenda vetes tënde. Nëse diçka nuk e merr në orën që ti do, mund të vetë nevrikosesh, mund të reagosh keq. Personi që kanë kran nuk ka qëllime të këqija, por është i trembur pra nga reagimet e tua dhe nga opinioni që ti ke krijuar në shoqërinë tënde, pra mënyra se si shoqëria jote reagoi ndaj teje. Kjo është pasqyre jote, e dashur jo e tyre. Atëhere, ke pasqyra gëzimi dhe në gusht, edhe në shtator dhe në tetor, madje punët do të shkojnë shumë mirë, ti mbas e kalon në shkollën e lartë, nëse nuk e kaluar tani, pra atje ku do, më duket sikur kalon diku, pra shumë bukur. Në qovë se pra nuk shkon në shkollë të lartë dhe ketë tjetër dëshirë, ta di që kjo dëshirë të plotësohet, por si do që tjetë puna nga ana profesionale më del mirë, pra nuk më del si dikush që nuk ka horizont, ke shumë horizont, por duhet pra që të ndryshosh mënyrën se si reagon. Mos u sill në mënyrë tutoriale ndaj njeriu që ti do, dhe mos përdor njerëzit e tjerë që janë ndërmjet jush për t'i përdorur pra si urë. Në rregull, mos i përdor njerëzit, sepse tregon një gjë krejt ndryshe. Është një diçka, është një mërzitje që ty të ka ndodhur para pak kohësh, kjo nuk justifikon sjelljen tënde ndaj të tjerët. Pra ky ishte filxhani i vajzës sekrete. Mosha që më ka shkruar vajza sekrete nuk më përshtatet me atë që shikoju në filxhan, gjithsesi. Ajo thotë që ka këtë moshë, pra dhe unë nuk po e nxjerr. Nuk po e nxjerr pra moshën që ajo thotë. Uroj ta kem ndihmuar, të kem ndihmuar sa do pak e dashur. Ke nevojë për një kurë energjike. Nëse je interesuar ta bëjmë pra përpara se kjo histori që ka lënduar të bëhet shumë e vjetër, vetëm mos kesh mundësi ta kurosh më. Të mos bëhet një pjesë e vetes tënde, është herët mund ta kontrollosh, mund ta pastrosh dhe të vazhdosh jetën tënde, sepse jeta ka shumë gjëra të bukura përpara. Ke sukses, pra nëse je në kërkim të një pune, e gjen punën shumë shpejt se ti se pret, edhe në një pozicion shumë më të mirë se ti se pret, edhe me të ardhur ekonomike më të mira nga ato që ti mendon. Nga ana sentimentale thash, mos i përdor njerëzit pra si urë ndërlidhje ndërmjet teje dhe personit për të cilin ti je interesuar, sa herë që ti shëmb diçka pra, ose bëhesh xheloze dhe zbrazesh ndaj një person që mund të jetë vëlla, motër ose shok ose shoqe, ose sa herë që sillesh keq dhe ky njeri largohet, ti përdor këtë për këtë personin. Jo,
duhet të mësosh të kontrollosh mendimet e tua, ndjenjat e tua që të mos lëndosh të tjerët pra. Okej? Okay? Bashkë miru të qofshim në një video tjetër. Ky ishte Filxhani, vajza sekrete.